Tartarskan Fly është një kryevepër estetikës së shëmtuar, po flas moralisht, po flas për estetikën që e ka zhvillu Christian Rosenkrantz, estetikën e të shëmtuarës, e shëmtuara në jetë, respektivisht jeta e një gjenerate cila kalon në përkampet e refugjatve. Ky film për ata që nuk e kanë pa dhe që kanë përvojën e ngjashme, ne në Kosovë kemi përvojat e ngjashme, fletë për jetën në kampet e refugjatve, kampeve kurd në kufirin turko-sirian apo turko-irakian, tash nuk më kujtohet sakt, por është zhvillu në kohën e ramjes diktaturës Saddam Husseinit. Këtu flitet për një vajzë dënuar, cila bën vetvrasje, për shkak se nuk mund të përballoj dhunimin, dhe një fëmi që është linë nga dhunimi e ushtarve të partisë bathë të Saddam Husseinit, dhe ajo e hedhat fëmi, krejt në fund e hedhat fëmi, dhe e mbyt veten. Dhe personazhi, që në këtë rast është personazhi kryesor, ai djali i ri 13-vjeçari, cili me gjitha forcat e veta mundohet sepse dashurohet në këtë vajzë, në fund e kupton, e hub këmbën duke shpëtu djalin e saj të dënuar pa e ditë se dhe sepse kanë menduar se është vllau i saj me të meta mendore dhe i cili ka pas aftësi të parashikimit të ngjarjeve. Në ato kampe ardhja e amerikanëve, ramja e Saddam Husseinit ka qenë shpresë dhënë se një lojë si të ne, bombardimi NATO-s, që ne kemi prit ditën kur lufta do të përfundoj dhe do të gëzohemi. Bashka që në basasaj edhe ne kemi pastaj, jo në këtë mas, kemi pas rëfimet të oral historit, të historisë gojore, ku femrat e dhënuara kanë fillu me folë. Ndërka që kur dhëtë këte kanë folë në përmjet filmit, në respektivisht në filmin për cilën ne tani po e diskutojmë. Filmi ka qenë jashtëzakonisht i tmerrshëm për me u shiku, sepse mund vinin në kokë skenat e mia, sepse ne i kishim edhe ndej, kemi të freskëta për jetimet tona të luftës, mirë po për një perëndimor ai e shikon ndryshe, sepse ai nuk mund të kuptoj që edhe sot e kësaj dite, është një fshat afrin, fshat kurd i cili po i përjeton goti po të njëjtat ngjarje, po të njëjtat ndodhi që i kanë përjetuar njerëzit në film, do me thonë ku është reflektu jeta e njerëzve në këtë film Tartarskan Fly, apo breshkat mund të fluturojnë. Unë, si që thash, kjo i takon estetikës e shëmtuarës nga aspekti moral dhe human. Filmin mënyrë briljante ka shfaq në gjarjen e vërtet. Dhe fatkeqësisht në gjarja vërtet është ta që hidhur, sa që ishte e vështirë që të shikohet nga një dikush që ka përvojën të ngjashme me atë që e bën narraturi në film. Në kontekstin njerëzor, mire thëtë që roli nënës edhe koncepti nën për mu si autor dhe si njeri ka qenë gjithdoherë i shejtë dhe unë kam thënë disa herë dhe në shkrimet e mija kam thënë që nëse po të mlejohet të ti besoj Zotit në tokë, do t'i besoja nënës dhe nënën e konsideroj Zot. Po flasim për kushtet normale kur një nën me të vërtet është shejtë. Në rastin e filmit në fjallë, vajza nuk ka qene përgaditur sepse mosha e saj dhe koha në të cilën është thyër mosha e saj ka ndiku që ajo të mos mendoj asgjë tjetër pos për vetvrasje dhe nuk ka pas ndjenja sepse ka qene refuzuse ndaj fëmijës të cilën ajo nuk e ka lindur me dashuri, po fëmiu ka qenë si pasoj e dhunimit. Unë nuk e di përvojat e grave të dhunuara, dhe për këto, ndoshtë ato flasin, do të mund të flasin ma shumë. Mirë po,
Кур мен довем, че ни труп, ни чинь, ни шпиртроре, ни фми, шка путен га труп, ни нане, си ни пем, че шка путен га, си ни фрут, че шка путен га ни пеме, си до че тет, да чвар до че тет, ай пем, да ай фми на катраст, но на прапе ко ни инстикт амнор, и цели cili është i pospjegushëm për një moshkull. Por në këtë rast të filmi është e pakuptueshme përderisa për këtë ndoshta është më mirë të intervistoni një grua që ka këtë përvojë dhe se si ajo e përjeton një fëmijë i cili është lind në atë formë, jo në formë normale, në kohën e pjekurisë femrës dhe në kohën kur një fëmijë është lindur me dashuri. Është instinkt i mbijetesës, sepse fëmiu deri në moshën 7 vjeçare është në mas të madhe, hapsin ku kodohet, ku programohet qenësia e tij. Në rastet e luftës, një fëmijë sillet si i madh, si një i rritur dhe gjithë kjo cytet nga ndjenja për mbijetes dhe ajt duke kujtuar se veç nëse është i madhë mund të mbijetoj dhe duke kuptuar fragilitetin e ti, ajt duhet me usilë si të tjere, sepse nuk rritet në një ambient normal ku rritet moshatarët e ti, por rritet në një ambient jashtëzakonshëm lufte dhe unë e kam thënë gjdojrë se luftrat nuk kanë diminutiv, gjdo luft është të mërshme. Nuk ka kategorizime, kjo është ma e mirë një luftë se tjetra, e kështu me ratë. Përëndaj, unë i kam pa e thmit në luftë këtu që shenë sjellë gjatë bombardimeve të NATO-s, po thua identikë si që është reflektuar në film. Mu fragmenti ma interesant, ma artistik, isha me thonë, se ajo pjesa dhimshme, pjesa humane është vetë vrasja, hedhja njëherë lidhja djallit për trung të fusha e minuar, dhe kur shkon ky pak sateliti, pak satelajt të shpëtoj atë dhe hum kamën. Për mu momente artistik ka qenë përfundimi, kur vinë forcët amerikane dhe ky që ka hum kamën, ky që ka qenë i dashuruar për atë vajzën agrin, ky pak satelit e hup interesimin më për ushtarët Amerikanë. Ajo ka qenë rezimeja maj fundit që mund t'jepet, rezimeja maj bukur që mund t'jepet një filmi. Dhe me thonë, aj i cili është cilësu si një fmi manipulator me fmi tjerë, por në interes të tyre, pa dyshim, aj ka arrit një pjekuri njërzore dhe shpirtnore që mos t'i le për shtypjas ushtare Amerikanë cilë ti ka andru se do t'vinë dhe do t'i shpëtojnë të gjithë, sepse i humë këta të dashëri. Do me thonë, kur diçka ndodhë me vones, edhe kur një dëshirë të plësohet me vones, ti hupë interesimin dhe e ka përcen në një nivel tjetër.